Tre automjet të markave Audi Q7, BMW Seria 5 dhe një Land Rover Range Rover Sport janë sekuestruar nga policia e Tiranës pasi dyshohet se janë vjedhur jashtë vendit. Mbrëmjen e së hënës, forcat e posaçme operacionale dhe kërkimit kanë ndërmarrë një aksion për identifikimin, bllokimin, sekuestrimin e automjeteve të vjedhura e të trafikuara në vendin tonë. Në ambientet e drejtorisë vendore të policisë së Tiranës, janë shoqëruar së bashku me drejtuesit e mjeteve disa automjete për verifikim nga seksioni trafiqeve të parishme për rregullsinë e tyre. Janë sekuestruar kështu gjithsej 20 mjete, nga të cilat 17 automjete u janë kthyer pronarëve më një herë pas verifikimit në sistemin ASF2, ndërsa 3 mjete janë mbajtur për verifikim të mëtejshëm. Dyshohet se këto makina janë futur në mënyrë ilegale në territorin e Shqipërisë dhe janë vjedhur në vende të ndryshme të Europës. Një operacion i ngjashëm u krye pak ditë më parë në Shkodër, ku sekuestruan 19 mjete. Kjo operacion pritet të shtrihet në të gjithë Shqipërinë. Në kuadër të këtij aksioni, Drejtoria e Targave dhe Doganat do të bëjë një koordinim të të dhënave për këtë kategori mjetesh për të evidentuar mjetet me dokumentacion të parregullt. Burime nga Policia e Tiranës thonë se një pjesë e këtyre mjeteve kanë hyrë nga pika doganore të Shqipërisë me numër shasie të dubluar, duke qenë numri falsifikuar, makinat në sistem nuk rezultonë vjedhur. Një tjetër mënyrë e kalimit të këtyre makinave në doganë është duke futur me të njëjtat dokumente disa makina të njëjtit tip dhe ngjyrë, por nuk mungojnë as rastet kur makinat futen ilegalisht jashtë pikave doganore. Burime nga policia thonë se në territorin shqiptar, përveç makinave të luksit, në mënyrë ilegale kanë hyrë dhe disa makina teknologjike, vlera e të cilave arrin deri në 70.000 euro.